Unë jam komunikimi intensiv me gjithë bërësit e institucionet dhe partive politike në Republikën e Shqipërisë. I falenderoj për kujdesin, e falenderoj ambasadorin Mingjozi. Ne jemi shqiptarë, kufiri duhet hapet, kjo është shumë i drejtë për drejtë edhe kërkesin nga ky takim, për fakti se qytetarët tanë duan të lëvizin, si të lëvizin Drenici ishën bashkarisht, ashtu duan shkojmë edhe në Sarandë, edhe në Durrës. Kufi duhet hapen dhe duhet të mbërohet e pashtu shëndeti publik për mes ministrive tona përkatëse dhe instituteve kombëtare të shëndetësisë. Kjo është edhe kërkesa ime. Kosova duhet hapur nga Shqipëria, duhet bllokohen konvojet e ardhis masive nga Serbia, cilat po e rrezikojnë stabilitetin e Kosovës, po e rrezikojnë vetë Kosovën si shtet i pavarur dhe sovran.